Në faqen e internetit Epoka e Re të datës 18 maj 2025, ishte botuar një deklaratë e qytetarit të Serbisë fashiste me banim në Republikën e Dardanisë, Nexhmedin Spahiu. Në deklaratën në vijim, ky Argat, kopja e Argatit Baton Haxhiu, agjendit të Miloševićit, bën fjalë për takimin me ministrin e jashtëm serb Marko Đurić. Ja deklarata e tij: "Me ministrin ka më tepër se 10 vite që njihem, komunikojmë. Unë ndodhem në një konferencë këtu në Beograd dhe ka marrë vesh që jam këtu prezent dhe më ftojnë në takim. Qëndruam dhe biseduam rreth një orë për sfidat në rajon, për problematikat që ekzistojnë në rajonin e Ballkanit, për dialogun për marrëdhëniet Kosovë-Serbi, për marrëdhënien interetnike, flamurinë e Kosovës se mbaj në xhaket. Kjo është kur jam në Beograd dhe në çdo vend tjetër, është e natyrshme." Ja çfarë shkruhet në faqen e internetit Express të datës 20 maj 2025. Në emisionin Pressing të shtatë, po diskutohet për takimin e Nexhmedin Spahiut me ministrin e jashtëm serb Marko Đurić. Panelistët po e konsiderojnë këtë takim si turpërim, në ushtrim me kapitullim për Nexhmedin Spahiun. Jore të nderuar palenist, Nexhmedin Spahiu, që më 27 janar 2005 është një qytetar serb i pajisur me pasaport. Pra ai si qytetar serb mbron me fanatizëm interesat Serbisë fashiste. Prandaj me teorinë e tij të kombit kosovar, Nexhmedin Spahiu raditet dënjësisht pranë akademikëve shovinistë dhe kishës shoviniste serbe, sipas të cilëve kosovarët flasin një tjetër gjuhë të ndryshme nga gjuha e banorëve të Shqipërisë. Domosdoshmë që Nexhmedin Spahiu ka dhe përkrahas të tjerë të teorisë së tij të kombit kosovar, si Ali Ilmatoshi, Imer Mushkolaj dhe të tjerë mostra të cilat Serbia fashiste i ka mbjellë si fare ergjës në territorin e Republikës së Dardanisë. Në faqen e internetit të gazetës Sinjal të datës 18 maj 2025 është botuar reagimi i njërit prej ushtarëve trima të ushtrisë çlirimtare të Dardanisë. Në atë reagim thuhet: "Ish ushtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Ridvan Tahiri, ka reaguar me tone të forta pas vizitës së analistit Nexhmedin Spahiu në Beograd, kur ky u fundit u takua me ministrin serb të punëve të jashtme Marko Đurić", shkruan gazeta Sinjal. Përmes një postimi, Tahiri deklaroi se Spahiu duhet të ishte marrë në pyetje nga prokuroria për takimin, duke krahasuar me raste të tjera të ndaluarve për bashkëpunim me agjent të shërbimit serb BIA. Ja çfarë ka shkruar dhe deklaruar Ridvan Tahiri në reagimin e vet: "Zoti Spahiu duhet ta di se është me fat që nuk jam unë në krye të organeve të sigurisë, përndryshe do të kishte pritur i njëjti fat në hyrje të Kosovës siç e pati dhe miku i tij dikur." Nexhmedin Spahiu, si bashkëqytetar i Marko Đurić dhe armik i deklaruar i Republikës së Dardanisë, jo vetëm që duhet arrestuar me kohë për tradhët e tij të lartë kombëtare dhe të dënohej me disa vite burg, por pas kryerjes së dënimit me burg duhej dëbuar për në Serbinë fashiste, së cilës i përket si shtetas i saj, edhe shpirtërisht, edhe juridikisht.